Si është halli atyre personave të cilët bëjnë padresi në tokë, e vjedhin tokën, e marrin tokën, i hinder hak vllavit vet, i hinder hak koqshis. Edhe nëse është një pllom, edhe një pllom po, edhe një pllom nëse është, kam u dënuar me 7 toka në ditën e gjykimit, kam u dënuar për 7 toka. Pra, Allahu Azza wa Jalla shikon hakun e njerëzve, që Islami është i drejtë, Islami do drejtësi, Islami nuk do padrejtësi. Edhe nëse dikujt ia merr një pllom, edhe nëse dikujt ia thon një fjalë të keqe, dikush për ju thot ka me thonë një fjalë, me të thënë nuk e kënaqë Allahun për shkak të asaj fjalës ka me hinë xhenem 70 vjet. Po edhe një pllom tokë, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, an ibn Umar qal, men akhadha min al-ardi shay'an bi ghayri haqqihi khusifa bihi yawm al-qiyamati ila sab'i aradin. Kush ja merr vllavit të vet apo koshisë të vet një pjesë të tokës me pa të drejtë, Allahu azza wa jall do të dënon atë me 7 toka në ditën e gjykimit. Këtë hadith e transmeton Imam el-Bukhari. Ndërsa, si do tjetë halli i atyreve të cilët trahtojnë dhe mashtrojnë dhe i bëjnë kurthe muslimanve dhe nuk e mbajnë besën dhe nuk e mbajnë emanetin. Si është halli? Transmetohet në të disë sahihet, pra Bukhari dhe muslimit, prej Ibn Umar radhiyallahu anhu ka thonë, idha gjema Allahu l-awelin o l-akharin, kur Allahu azza wa jall në ditën e gjykimit kam i tubu të parët dhe të fundit, jurfa'u li kulli ghadirin liwa, se cili njerë i cili ka trahtu apo se cili njerë i cili se ka mbajt emanetin si duhet, do t'i vëndohet në shpin një flamur dhe tek ai flamurit do shkruan, kjo është trahtia e filanit. Në një transmetim në prapanisë do të ngjitet dhe do të shkon te nalt dhe do të hezen në mahsher dhe do të shkruan, kjo është trahtia e filanit. Ky filan nuk e ka mbajtur besën. Dhe të gjithë njerëzit në atë ditë do ta shohin. Hadhi ghadatu fulan ibn fulan. Pra, shkruan atë në te flamuri, kjo është trahtia e filanit të birit të fulanit. Këtë hadith e transmeton Imam el-Bukhari. Kurse në një hadith tjetër thot për nga mire vësram, a i cili se ka mbajt emanetin, ka trahtu, do të hinë në zjarën të gjenemit shko e tamare. Allahu Azza wa Jall ka me urdhnu dhe thot shko merë në zjarën të gjenemit emanetin, se ke dhonë emanetin, se ke qua emanetin vend, dhe a i do të shkon ta merë emanetin dhe do të shkon në fund të gjenemit, sepse emaneti është në fund të gjenemit, dhe e merë dhe duke e nëzirë jashtë për sëri i bjen emanetin dhe kështu e merë dhe i bjen dhe kështu do të dënohet dhe e resa të pastrohet. Pa ajë cili është rëftar, ajë cili me keman emanetin, kështu do të jetë halli i ati në ditën e gjykimit.